Lufta ka dhe pasoja. Po. A, tash ti faleminderit. Ti nëse ma mirë thuj mi e budall direkt. Jo, po thuj ma, ka pasoja. Ta kuptojmë një, mos të mos të keqpërdorim bisedën. Jo, Se nëse ka pasoja, jo, jo, më kalon padrejtësia me pasoja. Jo, po ka pasoja që të Jo, ka pasoja i bjen si mu më kalon me pasoja. Unë e di me ndëgju, mirë po kam qef edhe me ndëgju dikush. Po, po. Në emision duhet me në ndëgju të gjithë. Po, po, po. Unë gjithë e kam thonë se 20.000 veteran i kenë nga diaspora. Mbi 20.000. Kjo duhet me ditë. Jo, jo. Ata janë. 20.000 jo, ata inik. Inik. Nuk e nuk e thonë. Inik, një pjesë e kanë gjetë. Ik prej rrugës na kanë ik. Prej autobusa na kanë zbrit. Nëse do ishe vra, a ishe konë dëshmor? Nëse isha vra? Po të në luftë. Jo, ma ata, ata, ata pa u vra hish, jo në dëshmor të rrejshëm, gjinja, po po, unë e dëgjoj me mija. Ka, ka... Sa të dush gjojnë? Ka, ma jo bash në këto, unë e thëmë të... Ka? Ka kësi... Ka më dëshmor të rrejshëm, sa të dush? Ja, ja. Që në vra, më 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 zëmë zoti mu? Dëgjom. Kush për shembull është? Ai komandant që ka nënshkru. Thuaj emrin kush është. Për një dëshmor. Ata. S'ban ç'të pa. Ti bi kur dush, kur të kish qef me po, kondush. Po na fynë edhe neve tana, thuaj emrin. Kur dush. Sa drejt ne në Ravec, nuk kem pas. Rana sa dush, gjojn. Nuk kem pas shumë kohë më marrë me këto punë se neve na ra një barr ekstra madhe, hyrja e trupeve ruse në Ravec. Mm. Dhe na shumë pak kem pas kohë me marrë me këto sene. Shumë e saktë që jam themeluesi i Partisë Demokratike të Kosovës. Jo, Partia për Prosperitet Demokratik të Kosovës, PPDK. Dhe mburrem me ato. As pak nuk jam pishman. Kur nuk kam aludu ose me sha një lider të një partije, kur një jetë. Sidomos, unë mu s'po çuditna me ty me qu... Se vlla po që di, shumë me folet vërtetën. Oke, në rregull, jo. Mirë po, me qujt Dautin ose Ramushin, kështu... Shka e qujta Dautin? Shka e qujta? E ke vjedh, e ke vjedh dashurin, e ke vjedh respektin e veteranit, e ke vjedh, e ke shkel gjakun e vllavit ton, e të Musës e të atij e të atij, e ke shkel. Shumë ma mirë. E ke shkel. Me pos në Kosovë, njerëz, jo vetëm milionerë, po edhe miliarderë mi pos. Jo më, hojna? Unë jam i knaqun, nëse Kosova zhvillohet. Hojna. Nuk mundet një komandant mi vjedh 5 milion, 10 po, milion. Jo më mujt, pa të s'ka nevojë me t'i vjedh hiç. Po, po ti merr. Le të shkon dikush le të punon te gurthysi, që thonë jashtë një thaqit që është i Agimit, e Idrizit, në atë pluhun unë s'kisha punu. Ka mujtë edhe unë me pas gurthys. Enver, shka e ka folë për? Unë po flas për vete dhe? Po ti po folë për vete, pa po ata më më leon të folim me realitetin, apo shka po të më po? Jo, jo, po kjo... Shka e ka shkon të të gurthysi kuj me... Po unë e në gjo me brujën me ata fikon, atë flish, me porë, sot më po atë onë. E në gjo ka një thoj që ka punu në LPK, ka punu në lëvizje, po mos më ka zëti mu për këta. Këtë është në rregull. Ma, mos ma bë këta onë. Unë e kum pas gurthysën, unë e kum pas gurthysën separacion më të mirë në Kosovën, në Shqipëni, më konë nishi, më konë. Të Mu ka marrë leja. Mu ka marrë leja e punës. Konë se vetë luta e vetë pashja. Këta, i vetmi nga, qërë, apo më këshyrë ti mu këtu po, tash që të kum po. drejtu ty. Po, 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 po të zënë si e publiki. Po. Në këtë botë e përdorin maskën me vjedh njerëz, për me vjedh bankën, me vjedh diçka. I vetmi në Kosovë e përdorin UÇK-në për me vjedh. Qysh, mbrohen mas UÇK-së, na kem luftu, kem luftu. Kësha ke po te? Pe ku je ti ardhë? Je konë të liri në shpi, je hinë mal. Shka do më hona e punë? Shka do më hona e punë? Je hinë mal është mirë. Shka do më honë? A folim na, jenë orë njerëz për të nënë, vetë buhet tonë, jenë konë të punu, kanë pas familje, kanë pas diçka. Nuk është milion, thmin, të kojt, në rrugë e grunë. Nga që për dokës e pisho thmin e grunë, të kojt. Fëmija 3 vjeç e 5 vjeç e gruaja, 3 femna, pa e di gjuhën me fol. Pa më përcjell kërkush, biznese, shtëpia, krejt. Sot dënë me 204 euro, e nuk di, e, pa e pra me i kum po bisedë, për qëta e marrë dhe në më marrë pjesë. Unë në vjen e përqafoj, e shka dush bëjmë, po të vërtetën e foli. I thash, kosharja ka emni vajza jeme, me dy fakulteta. Pa e shdu unë që vajza jeme. Amanet, për zot zotit më seton këtë vend. Ndashe këshyre në televizionin, ndashe këshyre të ma shajt fenë, ma shajnë babën, ma shajnë nonën, ndashe këshyre luftëtarët mutit jam shqipsha luftëtarën e nonës ja qi. Telefon muti ka marrë armën, se ka pas dorë kurrë. I ka lënë familjet e veta, i qenë për qenë, ma majtë armën, edhe emrin me marrë veteran, ma i madh veteran se dëshmor. Se dëshmori ka ra, po se ka shliru atë dëmë. Ka djerë gjak, po se ka veta e për të në shkau me dhonë jetën e jo. Invalidi, se ka veta po kishe më konë invalid, se të ka qa për gjysë, ka po copa. Po veterani vërtet jam dhe në fund, edhe asi burra se unë i ka plot. Me ma shkel vlerën e veteranit, me ma shkel, me ma myt dashurinë për atdhe, nuk ka gjë ma gjynah në botë. Me ma myt dashurinë, prandaj une, po thom, në autobus, kum bo grevë, kum fol, qënë në luftë, i kum fol, i kum bo presion, nuk kum ditë kush Enveri. Unë nihem mirë me këto që na kanë pru neve, se na kanë kallzu këta kanë ditë ka shkojnë deportimet. Na kanë pru, është vlerë e tina, ky i madh për mu. Po ky ka dallim prej atyne. Ngoje o një ata kanë bo miliona. Ky s'ka bo miliona, ky tu punu, tu punu, e tu munu, e tash i ka thmin në gurbet, veç më në shë thmin këtu në Kosovë. I ka shku në Gjermani ka me letra, e unë e tash mi thonë qikës teme, mas 27 vite u, amanet, mos jetë ashtu. E këshyrë, pasha.